Të gjithë jemi të njëjtë, edhe gjatë këtij shkurtit i njohim sëmundjet e rralla. 5 vite me ne, erë në shpinë, mbështetje e fortë. Punonjës të kujdesit shëndetësor, faleminderit për investimin në fushata. Pa ju, nuk do të kishim sukses. Vazhdojmë së bashku të ndryshojmë gjërat për më mirë. Rrallë ndodhë të jeshi rrallë. Gordana Loleska, Super Radio dhe Jetë me Sfida. Ti njohim sëmundjet e rralla. Aspergilloza, ICD B24.0, B24.1, B24.2, B24.7, B24.8, B24.9. Prevalenca e panjohur. Aspergilloza është një sëmundje mykotike e shkaktuar nga myku Aspergillus, për të cilin njihen rreth 180 lloje, por vetëm rreth 40 e shkaktojnë këtë sëmundje. Myku është i përhapur në të gjithë botën dhe ato, në tokë, në lëndë organike në fazën e dekompozimit, në shtëpi, në pajisjet e ngrohjes dhe ftohjes. Njerëzit e shëndetshëm thithin sporet e tyre çdo ditë dhe më pas sinqerin ato, por tek njerëzit me një sistem imunitar të dobësuar, në terapi imunosuperzive, SIDA, ose sëmundje të caktuara të mushkërive, fibroza cistike, COPD, këto spore mund të shkaktojnë kushte serioze dhe madje kërcënuese për jetën. Njihemi me sëmundjet e rralla. Aspergilloza bronkopulmonare alergjike zhvillohet tek persona që vuajnë nga astma ose fibroza cistike. Aspergilloza pulmonare kronike vërehet më shpesh tek personat me tuberkuloze, COPD ose sarkoidoze, si dhe te persona që kanë kryer operacione në mushkërinë të kaluarën për shkak të kancerit ose pneumotoraksit. Aspergilloza invazive zhvillohet tek personat me sistem imunitar të dobëzuar dhe personat që kanë një numër të ulët neutrofilesh në gjak, personat që i nështrohen kimioterapisë, personat që marrin medikamente imunosuprezive e të tjerë. Njihemi me sëmundjet e rralla. Disa kërkime kanë konfirmuar faktin se në disa individ ekziston një predispozicion gjenetik për zhvillimin e aspergillozës dhe se kombinimi i faktorve gjenetik me faktor imunologjik dhe mjedisor mund të shkaktojë zhvillimin e formave të caktuara të aspergillozës. Disa forma të specieve Aspergillus kanë përcaktuar gjenomin e tyre duke hapur dyer për metoda terapeutike më të reja dhe më moderne. Shenjat dhe simptomat. Ka disa forma të aspergillozës që japë një paraqitje të ndryshme klinike. Aspergilloza bronkopulmonare alergjike, që është një reakcion alergjik që shfaqet gjatë thithjes së sporeve dhe shkaktohet nga një përgjigje imune jo adekuate tek njerëzit që vuajnë nga astma ose COPD. Simptomat përfshin vështirësi në frymarrje ose ngulqim, dispne, lodhje, mërrall edhe dhimbje gjoksi, ekspektim gjaku, topsa me mukos, eozinofili, sëmundje që nuk përhapet në organet të tjera, por nëse nuk zbulohet dhe trajtohet në kohë, mund të shfaqen komplikime të përhershme si bronkiektazia, që është një formë e vazhdueshme e astmës dhe humbje funksionimit të mushkërive, SAFS, që është një formë e rëndë e astmës persistente që shkaktohet nga prania e Aspergillus, por edhe nga llojet të tjera të mykut dhe për këtë arsye nuk i plotëson kriteret për aspergillioz. Aspergilloza pulmonare kronike karakterizohet nga krijimi i cikastriteve ose fibrozës së indit të mushkërive e cila gradualisht bëhet jo funksional, formohen kavitacione ose zgavra, trashje pleurale, e të tjerë. Aspergilloza invazive është forma më e rëndë dhe kërcënuese për jetën e këtij infeksioni që shfaqet tek pacientët që janë në terapi imunosuperzive, pacientët që kanë marrë palce neshtrave apo të ndonjë organi tjetër. Infeksioni fillon në mushkëri dhe prej andej përhapet në mënyrë hematogjene në tru, në veshka, në zemër, në lëkurë. Pacienti ka ethe, dhimbje koke, kolitet me gjak, ka vështirësi në frymarrje, dhimbje gjoksi e të tjerë. Pasojat. Në varësi të gjendjes së përgjithshme shëndetësore të pacientit, nëse zbulohet dhe trajtohet në kohë, komplikime më të rënda nuk shfaqen tek pacientët. Gjendja e patrajtuar lë pasoja të përhershme veçanërisht në mushkëri, të cilat çojnë në një tablo të rënd klinike dhe për fat të keq mund të përfundojnë me vdekje. Të gjithë pacientët që kanë aspergilloz invazive duhet të monitorohen me kujdes. Mjekimi. Trajtimi është i ndryshueshëm dhe varet nga vendi i infeksionit, lloji dhe stadi i sëmundjes, si dhe gjendja e përgjithshme e pacientit.
që do të thotë se disa pacientë thjesht duhet të monitorohen pa ndonjë terapi shtesë. Terapia me tableta përfshin varna antifungal si voriconazol, i cili është i miratuar nga FDA dhe përdoret në aspergillozën invazive. Isavuconazol, i cili është i miratuar nga FDA dhe përdoret në mënyrë parandaluese në pacientët që kanë nivele të ulta të neutrofileve. Iraconazol përdoret në format kronike dhe alergjike të aspergillozës ose në raste më të lehta që nuk janë kërcënuese për jetën. Prednizoni është një kortikosteroid që përdoret në trajtimin e aspergillozës alergjike. Njihemi me sëmundjet e ralla. Embolizmi i arterjes bronkiale si metodë përdoret në hemoptiz kur pacienti ka gjakderdhje. Gjakderdhja më masive në të cilat embolizmi nuk ndihmon, zgjedhet në mënyrë kirurgjikale. Tretimi kirurg ka një aplikime të gjerë dhe përdoret për hiqen e indeve të dëmtuara. Debridimin e plagëve, lëkurës, kanalit të veshit, indit nën lëkuror, hiqes e aspergillomave, kirurgjis në zemër, GIT, sinuset e të tjerë.